mbretëreshtënës dhe mbi të gjitha simbolik me kërkesën tonë të qartë për liri për qëllimtarët. Kurse në vijim presim një mik të shqiptarëve dhe një zë të fortë kundrejt padrejtësisë. Fjalën e merr ish ambasadori holandez në Kosovë, Robert Bosch. Meganita, I cannot speak Albanian good enough in order to address you, but I will have a good translator. Ambasadori thotë se nuk mund të flas mjaftueshëm mirë shqip, por do të përkthehet nga ana ime. I was asked to address you for your just cause here, and I was of course very much willing to do so. Unë pra pata një kërkesë për t'ju adresuar juve për këtë kauzë tuaj teje të drejtë dhe pata shumë kënaqësi ta pranoja këtë ftesë. So I will share a few thoughts and experience that I have with you. Unë do t'i ndaj disa mendime të mia dhe disa nga përvojat që unë I kam me juve. First of all, when I was in Kosovo from 2010 till 2015, I have had, of course, a lot of contact with the government and Taci especially. And I remember very well when we, Po flet pra për përvojën e tij kur ai ka qenë në Kosovë nga viti 2010 deri në vitin 2015. And at a certain moment, as you very well know, we as foreigners, we were asked by our governments to press for the establishment of this court. Ne si përfaqësues të shteteve tona kemi pasur pra kërkesa nga shtetet tona që të bëjmë presion dhe të kërkojmë krijimin e kësaj gjykate speciale. Although I didn't like it because I thought it was strange not to have Serbs put on trial as well, I had to do this because this was my job. Edhe pse unë nuk më pëlqeu si ide sepse I dukej e pa kuptim pra që serbët të mos ishin të akuzuar në këtë gjykatë, ai thotë se megjithatë unë e bëra punën time pra kërkesën nga shteti I tij. And I remember very well when I talked to Taci once, he was of course a bit worried, and I said, you don't need to be worried. Unë thotë duhet shumë mirë kur shkova dhe takova zotrin Thaçi dhe ai ishte pak I shqetësuar, unë I thash se nuk ke nevojë të jesh I shqetësuar. Because if this is not a kangaroo court, you will be free within no time because of lack of evidence. Sepse unë I thash se nëse është një gjyq I drejtë, atëherë ti do të jesh I lirë për shkak të mungesës së provave. Unfortunately, I was wrong. The court was not as serious as we had hoped it, at least I hoped. Por unë nuk isha të drejtë fatkeqësisht sepse gjyqi nuk doli të ishte aq serioz sa unë kisha pritur të paktën të ishte. Because as you very well remember, this Marty made this report, and what was the main thing? This organ trafficking. Sepse siç e mbani mend raportin e Dik Martit I cili fliste pra për trafikim të organeve. Although this had already been investigated twice with a negative result, they still, based on that report, the Council of Europe pushed this through. Sepse siç e dini edhe pse ai dy herë pra ai raport kishte dalur që ishte I pambështetur apo ishte fals, megjithatë Këshilli I Evropës e shtyu përpara agjendën për krijimin e kësaj gjykate. So for that reason this court came, but then when the Judge Williamson investigated this, and then he came to the conclusion that was just a made-up story of the Serbs. The Judge Williamson, he had investigated this when the people were already here, and they came to the conclusion there was no such thing as organ trafficking. Sepse pra vetë gjyqtari Williamson kishte investiguar dhe kishte ardhur në përfundimin se nuk kishte trafikim të organeve, pra ky ishte një raport fals dhe në fakt ishte krijimi vetë serbëve. In a normal situation you would have said, okay, no organ trafficking, this was the reason of this court, now we can close it, but it didn't. Pra dhe u krijua tamam pra baza për të mbyllur gjykatën sepse tashmë arsyeja pse ishte ndërtuar kjo gjykatë nuk ekzistonte më. So the judges who were here already
They were, of course, very happy to be in The Hague and to have a very good life here and a good salary here. So they postponed and postponed and postponed, and it was all a little bit, at least put very strange and yeah. Dhe gjyqtarët pra të cilët gjykojnë në gjykatën speciale sigurisht janë të lumtur të kenë një jetë shumë të mirë në Hagë, të jetojnë këtu, të marrin paga shumë të mira, të jetojnë pra shumë mirë dhe të vazhdojë ky proces shumë gjatë. And now I come to my main point. They have come now to this conclusion that the UÇK was a criminal organization. Dhe tashmë ata kanë ardhur në këtë përfundim se UÇK-ja ishte një organizatë kriminale. And this is of course totally outrageous, and I can tell you why. Pra dhe kjo është totalisht një marrëzi dhe unë mund t'ju tregoj se pse. In 1999, I was the contact person between the Ministry of Defense and the Ministry for Foreign Affairs, and I had every morning I got the briefings. Unë pra në vitin 1999 isha pika e kontaktit në mes të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Ministrisë së pra të Mbrojtjes. And I had to report then to the Foreign Ministry what was said by the Ministry for NATO, let's say. Dhe unë pra kisha për detyrë që të raportoja, të bëja pra përmbledhje, pra se çfarë po flitej nga ministrat në NATO për shembull. And now I come to the main point. What we said every morning there, that the UÇK were the boots on the ground for NATO. The boots on the ground for NATO. So UÇK and NATO were cooperating closely together. Dhe unë tash po dua të them atë që kemi thënë çdo mëngjes se UÇK-ja ishin çizmet apo ishte këmba e NATO-s në tokë, pra ishin së bashku. And to call UÇK a criminal organization while working for NATO is of course an extreme offense also to NATO. Dhe ta quash UÇK-n kriminale, pra organizatë kriminale përderisa je duke punuar për NATO-n, ky është një ofendim shumë i madh edhe për vetë NATO-n. Because, and now my final remark, because NATO does not cooperate with criminal organizations. Sepse po dua ta mbyll me një fjali të fundit, NATO-ja nuk bashkëpunon me organizata kriminale. E falenderojmë ambasadorin Robert Bosch me mirënjohjen dhe falenderimin që ne si shqiptari kemi ndaj miqve tanë dhe patjetër me premtimin se ne do të vazhdojmë punën për shtetin tonë dhe gjithashtu edhe kërkesën tonë për liri për shqirimtarët. Dal nga dalë erdhëm në përfundim të këtij tubimi. Për mua ishte ndeshje shumë i madh të flas para jush, para bashkëdhetarëve të mi, para qytetarëve që kanë ardhur nga Kosova dhe me të vërtetë them me plot gojë që momente si ky më bëjnë të kuptojnë se sa e rëndësishme ka qenë sakrifica e babait tim dhe e të gjithë baballajve.